para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Dafina Zeqiri është një këngëtare mjaft e suksesshme kosovare që në trojet shqiptare ka prekur majat. Ditën e djeshme me 13 shtator, ajo dhe Krishtin Gjergji dhën fund beqarisë. Përmes një postimi në Insta Story, Dafina Zeqiri fillimisht ka shpërndarë një foto krahas së cilës shiheshin dy duar me rrath që simbolizojnë martesën. Përveç unazës, ajo që vjetër në dorën e Dafinës është edhe mbishkrimi Mister në thonjtë e saj, çka nuk kuptohet se ajo i ka dhënë fund beqarisë. Por përveç fotove, Dafina nuk ka ngurruar që të shpërndajë pamje nga ceremonia e martesës, ku duket mjaft mahnitëse. Me një fustan të shkurtër të bardhë dhe me motive të rëndafili, Dafina Zeqiri thjesht ka shkëlqyer. Kjo nuk ka befasuar fansët e artistes, pasi Dafina ka treguar më herët planet për të kurorëzuar dashurinë e saj me Krishtin Gjergjin. Kujtojmë se Dafina është në një marrëdhënie dashurie prej disa kohësh me Krishtin Gjergjin, pas ndarjes së saj me DJ Geek.